tashënon 12 dhe viti i ri 2024 sapo ka mbërritur në Shqipëri. Qindra qytetarë në Tiranë vendosën ta presin sheshin Skënderbej në spektaklin e fishek zjarëve dhe koncertin festiv. Qendra e Tiranës ishte vet festa që përcolli vitin 2023 për t'i uruar mirëseardhjen 2024-s. Nën temperaturat e ulta, atmosferën e nxehu koncerti organizuar nga Bashkia e Tiranës me kryetarin Erjon Veliaj, i cili bëri dhe numërimin brapsh duke i uruar qytetarëve vitin e ri. Një, gëzuar vitin e ri Tirana jonë! Më e bekuar se kur me dashuri dhe lumturi për çdo familje, gëzuar! Tëftuar ishin këngëtar të njohur shqiptar nga Arilena Ara, Era i Strefi apo Ardi Çuni, të cilët performuan në skenën në sheshin Skënderbej. Ranë syse festos ju bashkuan të rinj dhe familjar që lanë banesat e tyre për ta pritur vitin e ri jashtë. Ishim në shtëpi, festuam në shtëpi, tani dolëm shijojmë pak me kalamajt këtu, ja. Bëhet shumë bukur. Ka shumë njerëz dhe jemi gjithë me një qëllim. Po, kështu na u duk për më mirë, më e përshtatshme. Si u duk viti 2023? Shumë i mirë. Shumë i mirë. Shumë i bukur. Këtu do e prisni vitin. Po, tjetër. Është më bukur këtu. Si u duk viti 2023? 2023? Po mirë. Allah vjen më mirë 2024. Për vitin 2024, dëshirat e tyre ishin paqja dhe dashuria. Shëndet, mbarësi, paqe, shqiptarve, gjithë kudo që t'jenë. Qof një vit i mbarë, plot shëndet dhe mirësi. Uroj që 2024 t'jetë akoma më i mirë, me shëndet, me punë, me paqe. Uroj gjithë shqiptarve gëzuar vitin e ri, mbarësi të kemë familjet. Gëzuar të gjithë shqiptarët kudo që janë, anë mbarë. Kemi lekë, kemi lekë, t'jemi me shnet, këtë. Shkoj shkolla mirë, edhe të ketë këtë surprizat të tje ke vitjeri. E shumë dashuri. Nuk mungonin dhe të huajt nga Izraeli deri në Indi, të cilët kishin zgjedhur Tiranën jo rastësisht. Yeah, we like Tirana. I like very much. You see the surrounding. Jemi nga India, punojmë këtu. Më pëlqen Tirana. Hera e parë që e shojmë kështu, të dekoruar. Shumë i lumtur që jemi këtu. Shpresojmë sa më shumë paqe për miqtan, besimtarët, vendin dhe sa më shumë pranë njëri tjetrit në 2024. Wish for 2024. Yeah. I wish we all well. And I wanted to see the new year. Jam nga Izraeli, kam ardhur për turizëm në Tiranë në Shqipëri. Erdha të festoj këtu për vitin e ri pasi në Izrael s'mund të festoja për shkak të luftës. Kisha frikë, është shumë mirë, isha edhe në Sarandë dhe është shumë bukur këtu. Shumë pak di shqip. As di English. Ama, Tiranën e pëlqej shumë. Shumë bukur. Nuk kemi shumë gjëra si kështu në Amerikë. Ma shumë festojnë këtu për vitin e ri. Shumë mirë, shumë bukur. Ndërsa qytetarët festonin, uniformat blu të policisë apo shërbimet e ambulancës ishin në gatishmëri gjatë gjithë mbrëmjes. Drejtori i policisë të Tiranës Tonin Voca i zbriti vetë në teren, ndërsa njoftoi pak pasi minutat kaluan orën 12, se dy persona kishin mbetur të plagosur nga lëndët piroteknike. Deri tani nga raportimet që kemi, në Tiranë ka dy të dëmtuar nga përdorimi i lëndëve piroteknike. Është një fëmijë 13 vjeç që vjen nga rruga Dibërs dhe një 40 vjeçar që vjen nga Kamza, janë me dëmtime jo serioze. Ka filloi dhe me lajme të mira. Fëmia i parë në Shqipëri për vitin e ri ishte vajzë në maternitetin Koço Gjozhini të kryeqytetit, ndërsa pak çaste më pas në jetë erdhi një djalë tek materniteti Mbretëresha Geraldin. 10 qytetar më pas u rikthyen në banesa, ndërsa të tjerë u drejtuan pabeve të kryeqytetit për të festuar deri në orët e para të mëngjesit. MCN ju uron një vit të ri sa më të mbar, gëzuar.